Ngjarjet që përkujtojmë në javën e madhe, pësimin, vdekjen dhe ngjalljen e Zotit ton Isu Krisht, janë ngjarjet më të rëndësishme të historisë njerëzore. Ato janë themeli i veprës së tij shpëtimtare dhe Ungjillit, me anë të cilit ne shpëtohemi. Shën Pavli e përkufizon Ungjillin me të vërtetën e dyfisht, që Isui pësoi dhe vdiq për mëkatet tona, vërtetuar nga varrosja e tij, dhe se ai u ngjall ditën e tretë, vërtetuar nga varri i zbrazur dhe nga të shfaqurit e tij para shumë dëshmitarëve. Krishti, me anë të vdekjes, tregoi që ishte një njeri dhe me anë të ngjalljes vërtetoi se ishte Perëndi, sepse nuk ishte e mundur të zotërohej prej prishjes krijuesi i jetës. Kjo e vërtet është shtylla e besimit tonë. Shkrimi i shenjtë nuk e shikon vdekjen e Krishtit të ndarë nga ngjallja, dhe ne duhet ta ruajmë këtë lidhje. Zbritja e Krishtit në varr është po aq e rëndësishme sa dhe dalja e tij nga varri. Të besosh në njërin, pa tjetrën, do të thotë të besosh në Ungjill të rrem, që nuk mund të shpëtoj. Shën Athanasi i Madh shkruan: Vdekja duhet i paraprinte ngjalljes, sepse nuk mund të kishte ngjallje pa të. Kryqi i tij është dëshmira më e plotë e dashurisë së Trinisë së Shenjtë për njerëzit, një dashuri e thellë dhe vepruese, dashuri që shëron dhe shpëton. Vdekja është armiku i përbashkët i të gjithë njerëzve, duke shkaktuar frikë dhe ankth në jetën tonë. Shkrimi i shenjtë na mëson dhe na tregon se Perëndia nuk e krijoi vdekjen dhe nuk gëzohet në shkatërrimin e të gjallëve. Ajo është fryti i largimit të njeriu nga krijuesi i tij. Ne nuk e shmangim dot atë, duke anashkaluar, harruar ose duke u dehur me dëshirat dhe qëllimet e kota të kësaj bote. Në botën tonë njerëzore, vdekja është mundimi dhe tmerri më i madh. Ajo e godet njeriu në thelbin e qenies së tij, duke e ndarë trupin nga shpirti. Çlirimi nga ky mundim dhe tmerr është shpëtimi i vërtetë. Dhe një shpëtim i tillë ju dha të gjithë njerëzve nga ai që e mundi vdekjen, Perëndi njeriu i ngjallur. Në librin e Jobit ngrihet një pyetje ekzistenciale dhe themelore mbi qëllimin e jetës së njeriu. Valli i vdekuri, a mund të jetojë përsëri? Pyetje që është bërë dhe bëhet vazhdimisht ndër shekuj. Shumë janë munduar të përgjigjen në mënyra të ndryshme kësaj pyetje themelore. Por kjo pyetje mori një përgjigje të qartë dhe të vërtetë vetëm në vdekjen dhe ngjalljen e Krishtit. Sepse Zoti nuk erdhi të përballej me vdekjen në mënyrë filosofike dhe teorike, por u përball me të personalisht dhe me vdekjen e tij, vdekjen mundi. Duke na shiruar nga robëria e dyfisht, nga vdekja shpirtërore dhe nga ajo trupore. Krishti është fryti i parë i ngjalljes nga të vdekurit, që do të thotë se ngjallja e tij është një pararendëse e ngjalljes që do të përjetojnë të gjithë ata që ecin në rrugën e tij. Apostull Pavli shkruan: Sepse me anë të një njeriu erdhi vdekja dhe ngjallja e të vdekurve nga një njeri. Sepse ashtu si në Adamin të gjithë vdesin, ashtu edhe në Krishtin të gjithë do të ngjallen. Duke e mundur vdekjen, a i mundi dëshpërimin, pa drejtsin, urrejtjen, sëmundjen, luftën dhe çdo të keqe. Pa ngjalljen, ne do të dërgjeshim akoma në errësirë dhe në hinë e vdekjes, siç thot dhe Ungjilli. Nga këndvështrimi i ngjalljes, ngjarjet e kësaj bote marrin për masa të reja, vuajtjet, dhimbjet, frikërat dhe fatkeqësit, me të cilat përballemi në jetën tonë, bëhen më të lehta kur i shikojmë me sytë e shpresës. Dhe kjo nuk është një shpresë e rreme, por një shpresë e bazuar
në realitetin e vërtet të ngjalljes dhe dëshmuar nga mira e mira njerëz ndër shekuj. Ndonse mundimet mbeten, Krishtmi tashmë ka mbjellë në zemrat tona farat e ngjalljes, për të cilat duhet të kujdesemi dhe të përpiqemi që të japin frytet të bollshme. Të bashkuar me atë, ne besojmë se sprovat e shumëta jo vetëm që nuk do të na mundin, por do të kthehen në një forcë rigjallërimi, sepse Krishti e ktheu atë që ishte instrument vdekjeje, kryqin në burimin e jetës. Prandaj ngjallja e tij sjell tek ne një mënyrë të re të menduari dhe të jetuari, një ndryshim të rësor të marrëdhënies sonë me veten dhe me të tjerët. Të dashur vëllezër dhe motra, ngjallja e Krishtit, kjo dhuratë e Perëndis për të gjithë njerëzit, kërkon një përgjigje nga ana jonë. Ne thirrhemi të jetojmë një jetë re e të vërtetë, plot shpresë, paqe, dashuri dhe vëllazëri. Thirrhemi të përqafojmë njëri tjetrin e të falim njëri tjetrin në çdo gjë. Le t'i hapim pra zemrat tona dhe le ta pranojmë këtë dhuratë mrekullueshme me mirënjohje dhe falendrim të thellë, sepse ngjallja e Krishtit do të bëhet realitet për gjithë secilin prej nesh, vetëm nëse ne njëjtësohemi me Krishtin dhe kështu mund të përjetojmë gëzimin dhe fuqin transformuese të saj, e cila do të na japi kuraj dhe fuqi për të përballur me të gjitha vështirësitë dhe kryqet e kësaj jete. Në këtë kremtim të fitores së Krishtit mbi vdekjen, do të doja t'ju uroja të gjithëve që drita e Pashkës të ndriçojë zemrat dhe jetën tuaj, dhe me gëzim e ngazëllim të madh të thërrasim Krishti u ngjall, gëzuar dhe për shumë vjet Pashkët.